prej Kalisanit në studio. Jemi rikthyer në studio, shpresoj shumë t'ju ketë pëlqyer materiali përgatitur, ishte një udhtim shumë I lezetshëm. I jemi bashkë me kameramanët në fshatin Kalisanit. Mundesh me na u bashkangjit, kam thonë kjo e ftesën e hapur. Tani po thosë po ka vend, në kër, hajtë edhe atje. Nëse, si do të thotë Po lind autobusave. Apo? Për ne më. Që të rarun tregon një 2-30 më herë bona gati. Okay. Ta ngjerë shumë. Por rëndësishmë është që tashmë jemi bashkë në këtë pjesën favorite, them favorite sepse nuk ka më mirë se sa të kesh mysafir në shpe, mysafirët në shpe ne I presim me shumë dëshirë, munduhem e të jemi një koqer të mirë, po ashtu edhe t'i bëjmë undi rehat dhe të flasim me përmes bisedës tonë të mësoni edhe ju më tepër për jetën e tyre. Kjo është më bukur. I kena thirrë me pi kafe, kafe sa kena si tënde, sepse do ti do të kani çaje, vetëm më herët po për tash direkt në emision. Këtë diel, unë dhe Visari, në një kafe prej shpisë, kemi mysafire dy emra, dy vajza, dy motra, të cilat janë emra të njohur për të gjithë juve, dhe besoj që për mesaj bisede sot do t'i mësojmë edhe ato prapaskena të cilat nuk kan pas në dështar rastin që t'i flasin dhe njëherë tjetër. E vlerësoj shumë, ani pse nuk kanë shumë dëshirë që t'kem prezencë në përmedia, këtë pjesë ja u kanë lëmë pjestarve tjerë të familjes, sepse e gjithë familja janë të njohur e normalisht me një ndere dhe respekt të madhë kur flasim për të madhe në shurit e belulin e cila nuk ka orë sot, por I kemi dy vajzat e saj. Dy vajzat e saj të cilat janë edhe motra edhe partnere në sipërmarrje në tyret të salonit Njomza. Njomza dhe Gresa, mirë se keni orë. Faleminderit që kemi kësaj herë të dyja. Faleminderit, knaqsi me qenë në emisionin e juaj. Shfrytëzoj rastin të përshëndes gjithë shikues të emisionit Një kafe prej shpisë. Faleminderit. Përshëndes shumë. Faleminderit për ftesën. E di që shpesh herë ju thrasin në për intervista dhe në për formate, sidomos të tila, sepse ka kurishti shumë të madhe të dijet edhe për ju, sigurisht edhe për mamin, pa diskutim për krijimtarinë e saj, Enxhin pastaj, por edhe për juve, familjen e juaj gjithsesi, shkruhet gati çdo ditë në për portale, po çka është më e mira, jeni një simbol edhe një familje cila gjithmonë flitet për lidhshmërinë që ka me zvete edhe ndihmesën që I bëni njëri tjetëri gjithmonë në çfarë do fushë. Kështu që këtë intervist, po them edhe një herë, faleminderit që më keni ardhë dhe na keni ndërruar. Është knaqësi, është vërtet që unë dhe Gresa në shtatë muaj më thonë që jemi pak ma jashtë televizionit, ja këna lonë rani në aty në tjera. Ato nuk e kam probleme me dalë në televizion, po si dhe që tjetë është knasi edhe pse jo në herë. Po jam e bindur që ato, kur kam prezenca në televizion e emisione, jeni ju të parat që konsultohen me juve për gjithë shka. Edhe kritiket ma ndoja, nëse si jom gabim. Që ta nuk dalin tani, do shta. Nësaj përket konsultave shumë e vërtit, mami është ma një kohë shumë gjatë në skenë edhe muj me thonë që konsultën ma të vogële ka me jo veç me mu me krejtë fmitë edhe ashtu shumë herë kur bisedojmë për televizion edhe për në emision të tilë gjithmonë na doko që edhe na jemi aty me ata se dim krejtë rjedhën e gjdo sene që ato e bojnë po e realizojnë po. Si ka qenë për juve me urit me qenë të bijat e një emri ka shtë madhë artistik edhe me një karjerë ka shtë pasë të rrët madhe si shvirete? Filim është, po flasën si fmi I saj, ka qenë gjithmon knatësi, ka qenë gjithmon një ndjenje mirë, ku të që ke shku, me këndo që ke najtë, ke pasë një komend shumë të mirë për mamin, me ati dhe në jëmë rritë me këngë të saj, edhe gjithmon nuk o ndjenë shumë e mirë, këta po flasë, kërë jenë një akumë shumë atë vegjel, më ndëjtu rritë, të punu, e kuptum që krasë kësaj paska dhe shumë përgjithsi, paska dhe shumë kujtes, edhe shumë qka tjetër, po gjithmonë është e pak shmangshme knatësia, kur do mësë do shmëresht ka mu kom një qika të shëretit, qika e shëretit, kështu që ajo nga përcjel gjatë gjithë kohës,
Ne jemi shumë të kënaqur na dhe falsojna po mundohemi çdo herë me jap më të mirën në punën tonë, angazhimet tona dhe në krejt ato që kanë ajbojnë. Të pjesën e përgjithësi se kanë, ja kemi arritë shumë mirë, sepse jam e bindur që mami krenohet me kush jeni kriju dhe ndërtu ju vetë së, dhe dhe që nuk ja keni marë fëtyrën. Shalla, është ashtu se unë menoj po plasë në mërcoj, po e di që nëse në ashtë do të biru në mire kësë. Po, unë jam prind vetë dhe di që nështë a prindi për fmi asniherë nuk ngupët me po ato matë mirën të ata. Po, na vazhdimisht mundohëm me bo matë mirën për shkakt mamit, për shkakt tonin, për gjithë shkakt. Si do mësë gjithmonë është aja mami e para që do me thonë për të e bojmë matë mirën. Mami si natyrë është shumë kërkuse, tepër. Këto e bënë normal në profesion të vetë, e bënë në punë të shpisë, e bënë me neve, gjithë është ajo. A i keni sanat okej? A e një të e bu qëto? A për bënë një qëto? Hej, mësë i la një punë të zhagë, gjithë qërë do një me kry, dhe më thonë vazhdim e shkras punës saj që e ka me te për angazhem, a jo gjithë është prezentet e se cila prej neve, a i keni për shambull ka na i ras, na i diqka me Njomza një jetor, i na të e menu një punë të re, ose një angazhem, ose një diqka, a jo është non stop, të na py, të na këqyr, hej, unë jëmë të ju për cila, a jeni të i na i të gati sa duhet punës, kështë që normal është shumë knaci. Po edhe kur është përfolë në media, se përfolë në shumë, nuk është përfolë për ndojnë skandale, dhe kjo është ma e mira që gjithmonë është përfolë për atë pozitivitetin që dhe tha dhe blerona që e keni shpërndohë si familje, në përgjithsi, si në dorësën, si në jetën e përdeshme publike, që s'mundeni me ikë, dëshët dhe se s'dëshët se ta se ndo një erë... Feks, jeni koko, mos më nështë më të sanë të okej për dalë. Jo, e ka mundënë. Edhe, kjo është pjesa më e bukur, cëllën jam dhe më ukrenu kur gjithmonë njërzit e kanë një modelin e mirë. Ju ka pengu ndo njëherë fama e tepër, se po thoni që ndoshta ndo njëherë se një ndje për medalja dhe shumë në prej intervista. Keni pasë rast edhe në jetën publike e dyku, keni dosht mikë, mos mundik, me këto maska tash nga kam pështu, ndoshta në njëherë edhe me ishvizu me ndi pak ma lirë prej syme publike. Una femna, une për vete, kur s'po jom shumë e grimume, po më pështon maska kërpice. Edhe në zetë me tonë pak. Êshtë e vërtit kjo, po... Nuk e di nështë a kur të lindë dhe rritësh me një familje që gjithmonë të njojnë për shkakt mamit. Vjen një ko për shambull që nështë ati me punën tane e kryon ditë shka, po prap një fërse si qika shyrete. Sidomos mu më thojnë që më përngjon jashtë zakonisht shumë. Êshtë e pamësh me ti mi thotë dikuj si jam qika shyrete. Do me thonë në me kudo që ti edhe nëse asë njëherë nuk më ka po kërkush, momentin që më shojnë thojnë, më falë, a je vajza shyretit? Po, ka pas raze që na kam përzi me mamin shumë, ma dje dhe jo në lidh me zveti që kjo shyreti kove të mundit që e pak për gjelozaj. Okej. Si që kërë? Po, dhe? Po, se di, është nasi, po është edhe diçka që nështë ta... Na nuk muj me spjegu atë ndjenë që shnihëm na, se thash nështë ajna rritë në qatë frymë, edhe nuk e kena rritë sot për necër këto që me spjegu që shpënin atash, për shambull. Apo kuptan, ju më rritë me ndjenjen, po kjo shumë ka rëndësi se do është me qenë ekstrem e kujdeshme ku do që të hesh, ku do që të dirë, shka do që të bëjsh, pse... Me jetë një model të mirë. Një model të mirë, që ajo për mu ka pasë dhe për krejtë familje në rëndësi, edhe për atë arsye nështë edhe nuk njifëm për skandalit të ndryshme që jetë amunat me... Kisha ato është me ndërlidh me visarin, kur tha ju ka pengu, me thonë drejtë në atë të njëtën, njëra mësu me që ati din kryt me këthy ka mame, po mame kur nuk e ka pas atë problem. Do me thonë, ka dali, ka kry punë të veta, do me thonë, kur nuk u konë ajo i tja, u konë jashtëzakonisht, modeste. Edhe do me thonë, na si fmi të saj, kur s'kena mujtë me menu, unë nuk pëtuf ka qështu se qështu si a ka bas mame, të qysh kur mame delë shumë lërë shumë, se s'dalim na. Do me thonë, e kemi pa qatë model prej saj, dhe absolut vesh më shta kur janë ato komentet shumë pozitive, normal është e pëndje një mire qatëherë është e vitëm pak. Një parkenarie, normal që po, për ndryshe, gjithë do sajnë shkon shumë normal si krejt, si krejt familjet, si krejt nonat me qikat e veta, do me thonë, më parem është e njët me krejt, po besoj përveç i desh që qërat publike janë pak ma ndryshe. Normal.
tash se cili prej fëmijëve të rritur tashmë të pjekun, Njomza dhe nën, edhe sigurisht keni marrë kohën edhe rrugën e juaj secili në jetë, jeni formu si karaktere, edhe keni bërë më të mirën në mundshme në profesionin e juaj. Jemi mundu. Edhe ju të dyja, edhe motra, edhe partnere në sipërmarrjen e juaj të sallonit Njomza që është, I cili ka tashmë shumë vite, nuk po flasim për diçka të ri edhe që njerëzit nuk e dinë, besa nuk e dinë se ka dikush që të pak të një herë nuk ka qenë edhe s'ka kalu në përduar tua edhe të punëtorve aty që janë. Ka qenë rrugëtimi I lehtë edhe pse ma mërmendja që gjithçka që niset prej fillimit I ka ato vështërsitë e veta, po atë kthej pak krejt mbrapa në fillim me na tregu veç një pjesë të nisjes së këtij biznesi. Lerona, une, nështë në kohën kur e kom fillu këtë profesion, me ndoj që kom lindë me këtë profesion të amen. Edhe në kohën kur une kom fillu me punu, ka qenë para luftës që në atë kohën është ta jo shumë femna e kam bo këtë punë që është sot nështë ta mëj me thonë shumë trendi. Edhe gjithmonë kanë qenë ato komentet e ka tip se ti mu bo frizere se... Kam prit mu bo këngëtare. Po, pa tjetër këngëtare. Okej, unë e du muzikën e I du krejt, po nuk do të që e kom gjetë vetën aty. Edhe pse I kom pas në shta rrugë të hapne prej mamit, po thjesht e kom bo ato që e kom dasht. Edhe kom punu pi moshë shumë të rejtë. Do me thonë në moshën 15 vjeqareve që kom fillu me punu këtu në Prishtinë. Që që më jarëzakonisht shumë melin, aty ku kom marë zanatë dhe kom punu. Mas ne edhe ashtu në moshë tre, nështë ta muj me thonë moshë 20 vjeqare, veç kom fillu biznesin tem, dyqanin tem, nuk ka qenë e letë, në me thonë ka qenë e pështire dhe mu kanë anë dhe mu kanë me punu të në kohën edhe me majtë një punë, një velë, po menoj duhen, begi duhet sakrificë, po ju mundu me kretë që akom po, edhe mirë ja kom dalë, Gresa ka qenë është amajri kur unë e kom fillu, kohën kur kjo ka qenë edhe nëjse në studime, vike ka pak verës me mdimu, dikur kur I kryti studimet e po që javlen me mu kanë kra jemi dhe muj me thonë që kam kra të djatë pa Gresën nuk muj me funksionu. A I keni të ndome përgjithsit e dhe të tjera? Po, shumë të ndome, vilit ja ku mdojnë shumë të përgjithsit në dhoja, po... Kër kom fillu në salon, ma shumë I kom dimu një umë zësi motër. Normalisht. Në tjeshtë, aten, kom kone e lirë, pushimet verës, Shkoj isha sezona verës mu si qdo kom tjetër. Absolutisht. Po isha naj pages, naj diqka dhe gjdo verë, aden e po është vetën e imre, po ndo këtë po misha me bonën këtë punë. Do me thonë si procedurat punën si di krejtë, po nuk kom mujt as njerë me e bu si procedur, si punë, si shërbem. Po ka pas punë bolë për mu, edhe është mu marrë me klientë, edhe është mu marrë me qikat edhe tu... Gjdo vete ma shumë fillova me kuptu që okej, unë të një mëjë që të komotër, po më isha me pasë edhe punë tam. Edhe ta është jem bo ma shumë se 10 vite ku unë jam me Njomza, Njomza 20 I bone, shtu që unë jem konë shumë e re, kur ka fillu kjo me biznes caj. Është shumë knaci, është një ndjenjë shumë e mirë, se shumë mirë e dina ku e veni se cëllës dhe E di një umëza mi kalion këtë sanët se stede. Cila është ajo ma është, pra kështu që rrejnë një shtopë. A, qatë të dhone kështë të me mu. Gjëtë në dy vetë, akur punoj, njoni duhet më punë. Një umëza nuk di a I ka thonë a I hana I njerit, jo dhe smëj. Nuk e di, nuk e ka veç me punë, ka me familje, me këndë. Ska lidhe sa në zonë është, ska lidhe sa puni, ka mas punës. Ka me thonë, hajtë se ja bujmë, është një farë organizime, okej, ka ardhë Lerona, sa koj duhet, mas Lerona është dikush, si qesh me pasion e bën punën, nuk lodhët për ato, a bedin që a ka me pasu se, Gresë ti je që atë, kështu që unë jema, ajo, hej, do një qëto se, qështu është puna, kështu që, normal, duhet pak me pas një farë, kjo është vishë përshka këtë korekci, se du me konë gjithë shka okej, du me konë gjithë shka nivel, du me shku gjithë shka mirë, e këto e hupim vetën të punu se kam punë dhe dojnë shumë. Njomza definitivisht është një person që kush e një e din, nuk kam qka, po për njerës që nuk kam pas në shtadë rast me ardhë, është
të mërësësht shumë punëtore, do më thonë kjo kur nuk në alët, për ta kur nuk ka bol, do më thonë kjo kur sot jëmë lodha, dhe se sa e lodhë. Jo, me i pëse, te për miru këna, qa sa mirë, bubo, qa, do më thonë se bot me qaqë shumë qef, me shumë pasion, edhe kur të kryet puna, a thot për marë fmit, po dalë dika, Njomza e mirë, dhe do më thonë. Fmit Njomza i merë edhe në lokal për gjatë punës. Po, besa e lira, a që ka pasionin për punën edhe nuk dojnë me i dështu kur gjo. Jo. Shumë e vërtet. Sot për shembul ke djali, i urë, si zemër. Jo, këto mi me cekë që si vjetë, më ka një mu shumë e lira, që i ka një omë, sësa e është tepër e prirëm për këtë punë, është super detajiste, është tepër, si vjetë kur një më i thashe, a e lirë, më ke knoqë, se shumë mirë, dhe me thonë, është shumë e re, po dhe me thonë, di ka medalla jo, kështu që, po besoj që... E kemi po edhe e lirë në për disa portale, dhe duke u komentu për pamjen e saj, për shkëlqimin e saj, në për paraqitje që ka, të pengon kjo që... Deshtë, dhe me thonë është tradit që po për cilë një. Jo, definitivisht nuk më pengon. Jo, veç dëshira jam është që ajo me hecë për para dhe me pas sukses qka do që ajo për zgjedh, për ndryshe nuk është që më pengon ajo pjesë që a shkrujnë, shumicën e rastëv nështë ta shumë a kam bo mëre, apo të pengon që po shkrujnë të ankuon për qikëm, po që a me bot ashtë ajo ka me për cilë që ajo e familjes që shjemi na edhe po nuk ka ka ik a menove që po i pështonin fillem ajo? Vala, se di jo se kemi menove o ko në pritën puna, okej jo jetë lutëm s'ka shantë a, s'pështim a, ka ndiku raportin punë se jeni gjazet kohës shumicën e kohës bashk ka ndiku në një aspekt ose tjetër diçka jeni didhë ma shumë veç ma shumë vala se na qatë të punojnë na qatë të pina kafe qatë të folin qatë të kitë senet a, për lojnë e nëherë për lojnë dhe sëna jo beso që jo s'po keni kohë shumë sinqeresht e kam edhe se di ka njëherë kur një raste që shto që kanë zënë ka ose mos marveshe po, sa më mërëza që shpërdat njëri me motër apo kuptan, dyqysh gjdo sen ka zgjidhje bre absolutisht na e kemi kështo se di kush është meritor sigurisht mami me babin se na e kena do me thonë ka thonë një omëza diçka po u kryaj mua bati, ku më thonë në enjë diçka po ka marë thonë, lume mu kushtrime, dhe me thonë jemi qaq kemi respekt për njoni tjetërën edhe qaq e dina se cili atë tipin e vetë atë, po asë njoni nuk është qaq jo korekt me tjetërën sa me pas këtë kuptime, kështu që për një me jam shumë e knaqën që i kemi që të letë shmërin, do me thona nuk mujna pa najtë në stë pa u bu bashkë, do me thona qka kemi gjatë ditës në punë një vikend krejt bashkë që aty halakom se shpje modhe, kështu që është tepër knaqësia dhe tiri që tash kemi kalu tepër mirë dhe uroj, shpresoj kërejt me kalu mirë. Aktivis, njëjtë në shpesojme dhe na, knacime dhe gjukë kështët. E vërtet, unë e thash në fillem, është shumë knacije dhe vazhdimesht në përpostime, gjithë se cilit ta jopë. Kjo vetë se vrejet, ta jepë gëtë energi. Nëse e dukshme. Dashta me full pak për pjesën e ndryshimit të trendeve edhe të rritjes interesimit të femrës për kujdesin dhe i vetës. Njomza di mësë mire, shumë vite më përpara, besoj e vrenti këtë dalem. Ndoshta kanë qenë numër, ose janë ditë, disa emra, disa... Në përshamë në një lojgje janë ditë, 2-3 femra cilat ju i bëjnë flokët, ju kurohen, tashmë, e që është shumë mirë kjo, dhe se cila i kushtën rëndësi vetës vetë, pa marë parasysh, a ka ndë një, zëmë thonë me dalë në televizion, zëmë thonë me qenë kanktore, apo aktore, apo thjeshtë personalitet publik. Sa është ndryshimi madhe dhe sa ke vrejt të ndërvite këta? Bleron, ndryshimi është shumë i madhe. Mas pari ka pas raste, për shambull, që ka nartë, se te unë në salonin tam, i vim pi të na venëm, nuk kam klientel vështë Prishtinës. Edhe ka ndodhë, ka ardhë njeri, ka bo planë është ta me vite, që ko me shku një herti që ka shuretit me mundreqë, po nuk e dija, a mujë në aty mundreqë, se aty ndreqën veç ato që kam pare, që dalin televizor, e unë nuk jam. Fatë mirësisht që tash, do me thonë, nuk egziston mua jo. Pse? Jo, asë njëherë. Do me thonë, krejtë femnat mundohen me qaqë mundësi që kanë. Mu majtë edhe mi kushtu vetit rëndësi, po
se diçka bojnë, parët I gjenë mundreq, mirë për shkojnë, krejt për dokën bukur, ma kom harru, do me thonë që kom pa nëherë dikën që ka hi mrena dhe kom thonë, oja, që kjo pas ka 100% nevoj për ndryshim se s'ko ka kërka. Pse e ka bot vetën, do me thonë që ka ndryshimet mdoja me ku, për para, për shambull, jënë dreq kur kam pas dasma, jënë dreq për nëj, diçka nëj event shumë të rëndësishëm, ta është do me thonë aja është bo për diçmëri. Edhe, une për veti, unë knaqna, se une du të bukërën, qka do që është e bukër, une knaqna. Së po di, diqysh e shijoj, në vjen dikush për shambull, si do mos kur të bë nëj ndryshim të mirë, o zot diqysh knaqna me ato, ma shumë si klienti vetë. Apo kuptan, e ka dalim ti për të madhë, do me thonë me qysh ma herët, se u baku që jam edhe... Ta shumë me dalë me një mramje, ti është një herë njavë, vajzat shkoni regullon fjolë, bojnë gremë. Po, na veç kemi klientel, do me thonë që, si do mos të premë të që vinë mu regullu veç me dalë në darkë, për qef, që është shumë mirë, po, shumë, shumë mirë, po. E kjo puna me të famë shmet me ftyra të njohura, ka qenë ndihmes për Njomzën, emri I mamit edhe besa dhe me u kujdes për to, është ma përgjithsi edhe ako dalim për ty në kuptimin që e merë ma me siklet se dikush mundet me thonë e bën mas mire se e ka non, po unë e di që atë sa kom po I trajton të gjithë njëjtë. Blerona, për mu është me rëndësi me dhonë ato që unë e du edhe klientat e kërkojnë. Sa I përket ftyrave publike, unë e kom pas fatin që e kom pas mamin, edhe në shtanë kohën kur unë e kom fillu me punu, ma kanë dimu shumë se krejt kolegët e mamit, përshkojmë të qika e shyretit së është të punu, se qyshecika dhe maherët, nuk është që ke pas shumë për zgjedhje në atë kohë, është fjala. Edhe për mu kanë shumë alet me pas qasjen me kolegët e mamit, për arsye se ju më rritë nështë ta me ato edhe për mu do me thonë kanë qenë të njejta, si një ftyrë publike, si një klient I thjesht për mu kanë si klient, po normal trajtimin që unë jau kumbo, aty në jau kumbo një farforme që I bjen ato jo një matë lira me mu, se kur të nje është ma ndryshe, është knaqësi me punu me ftyra publike, gjithqysh, mu pak drejt me tregu kove të fundit nështëta se unë jam edhe nanë edhe do me thonë me qenë është pak problem nështëta mi njik ftyrat publike nështëta me shku në për klipe me ato nështëta shumë sene mu kanë shumë atë madhë do me thonë mu shumë sene mu kanë kufizu për qatë arsye se unë edhe jam një person që du punës tem do me thonë dyqani tem I kushtu shumë rëndësi Unë aty dalë më nxesë dhe derin më rami, okej, kur është puna për me dalë, pa tjetër që e gjej kuon me dalë për familje, për shoqëri, për krejtë, po nuk është që e neglizhoj atë pjesë me thonë, hajtë se po mirë na me qëto mami bën klipe dhe engjune, asë njëherë nuk kom qenë me tonë klipe të mamit. Nështëta ka ndodhja, ku më dhonë a I vajzë me vete, për mjë ndimu se normal që ju duen edhe atyne, po mami gjithmonë o mundu me më kursyn atë, në atë pjesë që hajtë më slo punë këtë se ditë që ki punë në salon që I bojnë atë diqysh, për ndryshe një knatësi normal me punu me ftyra publike, po gjithmonë e kumë pas ato që I një krejtë dhe ju më konë shumë rahat, edhe ato me mu edhe one me ato, po kuptonë edhe një farforme nuk konë pas në I farsikleti shumë të madhë, dhe nështëta më si kësha njoftë asë njëherë, I shkonë ufë, ta shpo vjen filonja, qysh kom ja bo, unë nuk e kom pas atë problem. Njëmza e ka atë pjesën e vetë damet, grimit, edhe kur ka rastet tila, edhe bas që po bojnë shkot, që po bojnë I shoj ka nëhi felit mua betë. Unë arrej që... Ase ka këshyra ajo vetën, në fond, po shumë mirë, se është ajo afërsia tjetër me Njomzën, këthejën në kodi, ja besojnë punën edhe nuk merën në detonë. Besimi është, edhe të me thonë për Njomzën është, e kështu që Njomza është e pafritushme për këndon, nuk e ka atë problema së pak. Unë nuk ju gjelozoj pak për të vetëmin fakt, ju, po është njëri prej fakteve që ju gjelozoj, sepse gjatë kësaj kohë e kumë po vazhdimisht,
përveç që bën bukur, ndjen bukur shkaku I mohabetit që krijohet në ambientet ku punon. A dish vë mohabeti bëhet atë? Po mohabeti më I mirë në pak aty. Pa dy javë me Njomzën as nuk jam kthyer pas hyrje deri në fund të bëu mohabet. Përderisa ku mbukurimin, kjo është me Gresën mandej kur shkova atë. Do të thon ato vonesat kanë erë pak më gjata janë shkaku I mohabetit. I mohabetit. Okej, më vjen. Po që u vonum se jo disa u bëu. Procedurat pas kallabllak fat. Unë kum po tash normal me ku në biznes njëri shkon tu zgjeruhet, u bë ndryshime dhe tash pak e kemi zgjeru vendin ku punojmë edhe ku më bo një kanda aty për kafe edhe kush do që të vjen besëm një që komenti I parë është a që kondin më të mirin e paske se kondin mua betit I kafe se mua betit po no, është mirë se takon me njerës tri, ndodh klientet me zveti, no, kanë lidhë shmëri me zveti, kryojnë shëqni për mes neve, po mirë, mirë është. Është një farë relaksi në vajshëmë. Po, shumë është relaks. Në atë ambient. Unë e për veti, as Gresa njejt, na e kemë shëqrinë tonë komplet, të ndryshme ke ka shoqët e veta, unë e të mijat, po besëm një që nështë a merë mallë mi pa dhe me dalë me ndru ambient, për ndryshe nuk një nevoj as një herë me pas një shëqni se unë e shpenzona gjdo dit. Apo kuptën, gjdo dit, po edhe... Gresa, të klasë pak me ty për Gresa Lashes. Është janë qërpek të cilët i ke bu me brindin tënë, me emrin tënë, dhe tashmo për pas në salonin e juj, kritë femrat mujnë edhe me I ble ato, me I pas për vetet, duke e ditë që për neve që I njohi mirë këtë vëgjana, duke e ditë që është pjesë shumë e rëndësishme e formës syret. Definitivisht është shumë e rëndësishme. Se e ke Njomza që jemi bajek I gatë në këtë biznes, në këtë fush, edhe gjdo vetë e shretë qka është të nëvejshme për ty, që aty me pasë non-stop. Po që thosht një angazhim tjetër, hajtë qëtë vetë, hajtë vitin tjetër, edhe që sa kohë të e diskutu, qka po bojna me bo brenda tona, cilat na hynë në punë, gjdo ditë qka na duhet. Edhe para dy vjetën e veqë e bënëm renovimin e salonit e I rritëm pak ma te për kapacitetin edhe që atër e shrytëzum rastin me bo dhe unë brendin të më qërpikve. Mas një vjetë e bënë atë flokve, kështu që po kalojna mirë ma atë pjesë, jemi të knaqën, po mundohemi me stil kualitet, po mundohemi që qëta njerës me kurpovin, me qatë qefin e madhë, mës me I zhgëny, po për kundra zemonia dhe ma mirë se që kanë me ndu, kështu që për krejta to në salonjën flokt, në salonjën qërpekt, mujnë me alëmi pak, kështu që... Nuk do të që nalët këto? Jo, absolut, ato gjdo vetë të diqka do të me... Ndo për diqka ku ka të uzi, në përgatitje... E që ato jenë ato ma betet e konfrontimit ka pakur, një më zalët po se zgjës shyshë në më katalë, se zveç pak të këshyrën që do... Të shyrën përrejnë. Po, katalë. Ma nga dole pak. Po që? Për poskësoj mu më bjenë shumë mirë dhe si femër vetë, kom shumë qefë kur femrat në biznes arritin katë shumë, në të njëjtë në ku kryojnë edhe kushte edhe mundësi punësimi për vajzat e reja, për vajzat tjera, grotë. Po bleronë më falë, po të ndërprej, po duna me cek një diqka. Sot shumë qika, shumë gro, kam bizneset të tynë që ka ndalë prej punës Njomzës, që është te për knatësi për neve. Ka najtë një periodë si punëtore, se cëla e ka një andër me qelë një salon të vetë, edhe ju ka ndimu te për shumë, edhe adin sa është ndjenjë një mirë, ku botë një disa vitë edhe vinë që ata njerës, edhe te metën qatë pikën kur ka dalë ajo, do me thonë, ajo pështypja e mirë, ajo që shkena ka ljumë mirë, edhe sot ata njerës kanë ecë për para, është te për te për ndjenjë mirë, kështu që unë e jëmë rritë të e pa një famën, të ecë mami, tani Njomza, kështu që unë nuk do nga gjithështysh me po diqka, se engjë janë e, kështu që leartë a njëtë, kështu që për një me është shumë ndjenjë mirë, edhe knojshë nga shumë, kur isho famënat në përgjësi padalën fushë, ku ato ecën për para dhe nëzojat e vetit. Njomza, që është bënë me undi që për mes biznesit tënë dhe talentit tënë me cilin ke linë, sa du shqejën shumë familja? Lerun është një ndjenë shumë e mirë, jashtë zakonisht e mirë edhe së po di qysh me spjeguat knatësi se... Për mbushje besoj? Është po, definitivisht edhe stafi jem për momentin që e kam, do me thonë, kam staf që është që një kohë shumë gjatë. Punëtorët e mija nuk ka ndodhë dheri tash për 20 vite
me lëm punën tonë dhe me shku te dikush tjetër me punu. Do me thonë që ajo që ka dalë prej meje, ka dalë në bukë dë vetë. Në biznes të ri. Në biznes dë vetë edhe është knarësi se, do me thonë, e kanë gjetë vetën të one, deri sa ato e kanë dashtë një andër me realizu, edhe funksionojnë te për mirë, edhe është te për knarësi edhe uroj që krejt vajzat cilat janë të one të ardhmen me pas një mundësit vetë, me provu vetën, me sfidu pse jo. Për ndryshe, kërkush të one nuk kom qef me gjithmonë, se jam ajo që kom fillu vetë dhe me ndoj me vazhdu vetë, po pandimën e stafit, të Gresës, të shumë njerëzve nuk kisha mujtë mi a dalë edhe me mu kanë këtu ku jam tash, për ndryshe është shumë knatësi vlerona. Na përshkojmë drejt minutave të fundit, se shumë shpejt na ka i kora, kështu që për fund, kom qef pak me fole dhe të pjesa, edhe pse, ne levezëm mes mua betit edhe ka familja, gjithë qka tjetër, vazhdimisht e përmendëm faktin që jenon, fëmijët, por në këtë kohën e lirë, në atë pak kohët lirë që gjenjë umza dhe që dënë me thonë stop, pak kësaj pune për një ditë të vetë mëse gjysëm dite. Qysh e kalon edhe so kanë qenë të mirë kuptushem bashorti, fmit, në atë mungesën tënde ndë një herë në shpe për me qenë ofër klientve dhe duke bo punën tënde. Blerona për faleminderit bashkëshortit, familjes, krejve, për përkrajën se është diçka që nuk me punu shumë edhe me unite krejtve afer është pak problem, po jënë mundu gjithmonë me më kuptu familia, shoqnia, rrethe, për ndryshe kone lirë që unë e gjej për mu është ose dalë jashtë venit komplet, ose gjatë ditës unë shumë pak dalë. Mundësine vetme që e kom të mami, të fëmija, e kom një shoqe cilën kisha pas dëshirë shumë me përshëndetë është Leonora Reshani, edhe ajo njëjtë punën si make-up artiste për permanente në Zvicër edhe një mundësi që e kom shkojtë ajo rri 4-5 dit, relaksona, kalojmë shumë mirë edhe normal me familje, për mu familje është gjithë shka, une nështë adhe jemi motra, do me thonë kohën matë lirë që kom mundësi me shfrydzu është me motrat, me mamin, me shoqe, me fmi, po e gjejmë kohën edhe për ata. Gresan? Naj Friday night, adiska. Pa tjetër, qëta është pak shkjorare, po nga kufizon, po pe gjejmë nga kohën. Gjithë qysh, pak me dojë Prishtina, pa dojë, qajo është Prishtina. Po mundohemi me dojë, po mundohemi punumin, zonë të anat ka pak, shtu që shalave që kjo gjendje pak po ratohet, e pekallojmë që të farë kohë që u kone fështirë për krejtë, edhe më ndej veç mire, va mirë. Sigurisht njëtë më përshpresojmë gjithë, po ju falendrojmë shumë që gjithë të kohë që sot me qenë bashkë me neve, ishte vërtet knatësi. Falimderit shumë, edhe për mu ka qenë knatësi, u knatë shumë, edhe na u knatë, unë e për vjetë të kohë. Qa të kofë, halun, po, qa, më shumë më alë dhe. Shumë, juve shumë sukcese, edhe gjithat mirat. Falimderit shumë. Falimderit.